Drejtoria e zhvillimit ekonomik ka bërë sot shpërndarjen e një sasie të pajisjeve në kuadër të një projekti i cili në fokus e ka për krahjen e bizneseve prodhuese në funksion të hapjes së vendeve të reja të punës. Njëri ndër përfituesit ka qenë edhe Mehdi Vebiu nga Prelezi i Erlive. Ai është shprehur i kënaqur me këtë përkrahje, duke thënë se këto makineri tani etutje do t'i kontribuojnë rritjes dhe përshtatshmërisë së kapaciteteve prodhuese, madje ka shtuar se nevojat për këto makineri kanë qenë më së të domosdoshme. Po, kena pas nevojë. Ke ka bon kërkesën, ne ka provu komuna, i falenderoj komunës, zotëria Gjim Alijot, edhe gjithë stafit komunës. Qëfar vlerë është, shka keni marrë për pajisjev? Për pajisjev, kena marrën kompresurin, ventilimin, shpujsen, sharrën. Në anën tjetër, drejtori i kësaj drejtorie Zekër Bytyçi ka thënë se bëhet fjalë për projektin i njohur si projekti i fondit të punësimit. Me këtë sipas tij do të përfitojnë mjetet e punës dhe pajisje të tjera fillimisht 15 biznese nga komuna e Ferizajt dhe kret kjo në funksion të stimulimit të punësimit. Sot përmes fondit të punësimit, domethënë projekti i fondit të punësimit, po i shpërndajmë fazën e parë, domethënë dikon 15 biznese përfitojnë mjetet e punës dhe pajisjet për bizneset e tyre. Me këtë projekt synojmë që dikon 150 punëtorë të punësojnë këto biznese dhe përfitues janë 38 biznese. Projekti ka kushtuar 150.000 euro dhe besoj që do t'ju hinë punë dhe do të funksionalizohet me anë të këtij programi të rritjes të numrit të punësorëve në komunën e Ferizaj. Nuk është edhe vetëm ky vit, po vitin e ardhshëm edhe do të vazhdoj me këto projekte nga drejtoria e zhvillimit ekonomik. Nga përfituesit pati edhe pagnaci, ka se nuk po i marrin ato pajisje për të cilat edhe kanë ofertuar. Kena marrë donacion 3.720 euro, kemi shënu diso pjesë mjetë që na vynë, i kena kontaktu firmën Kneta, këta asë një nuk në kam prunë prej firmës Kneta, në kam prunë prej Kines. Këta që nuk vynë asë sen, me zyrtari. Si pas zyrtarve, janë procedurat ato që i përcaktojnë kriteret e ofertës. Drejtori Bytyçi thosë se do të analizohet kjo aspekt dhe do të reagohet me qëllim që të eliminohen këto pakënaqësi. Mund bëndodhe pakënaqësi, mirë po gjitha pajisjet që kemi dhënë sot janë me garancion, secili ka garancionin e vet. Dhe specifikat të cilat kërkojnë këta nuk mund me kanë 100% sepse sistemi i prokurimit është nuk guxojnë me imponu filan firma do të më kanë. Filan pajisja, du më kono me qitë firmë. Mirë po, këta, këto biznesit cilat janë përfitus të këtë në grante, nuk kanë dhënë asni participim të vetin. Mirë po, ne do të rishikojmë, në qovë se është diçka defekt, do të përmirsojmë dhe do të japëm pajisit cilat i kanë kërku. Si do që tjetë, kjo është një projekt, i cili po mendohet se do të keqë trirje edhe vitin tjetër. Me këtë komuna, po sinon që të përkrojë bizneset në rritin e kapacitetëve prodhuese, por edhe të rrisë mundësin e punësimit. Ky projekt komunës e Ferizajt i ka kushtuar hiq me pak se 150.000 euro.